Sot është dita botërore e shëndetit, ku me këtë rast kemi pas mundësinë të bisedojmë me një klient të rregullt të banatorës Riga Farm. Me njëherë su qelë mu për i kësoj së më shkua. Barnatuja pikës pari, objekti është shumë i mirë, i madhë qësh duhet më ka onë, edhe janë këta punëtorë që punojnë tash, më falni që përhanë punëtorë, po janë me gjithë kanë këta e qesin shumë mirë e kaljojnë. Më veç më konë mëshelë se nuk e priti të e qilet. Edhe heqë mësë më blejë kur gjë, këtë e naksoj e rrugës, pa i përshëndet, ta nuk e do. Po unë i bje edhe pej tjetër kujna, jo veç familjes teme, shoqnis teme, që i kam unë i bje këto gjithë herë. Doktori shkruun, i loqet, po këtu edhe apet i thëmë këshyre ti cila është. Se nështë gabime, gjithë kërë më gabime. E këtu s'ko gabime të këtu. Mepin këshillat për shërim. Gjithë herë i vetëm, tana. E moti shtypin që aty gjithë herë nuk pritojnë. Motna që tu kaj herë nuk pritojnë. Heq. Edhe unë si ta loqit barnatërë nuk marë kërkon. Shkojnë me dvejgja atje këtu s'marë. Në vend mirë është, e maru me mirë është, me tëna punë si barnatërë nuk ka në Kosovë, zbesoj. 5 orë që kjo barnatërë, tjerë pak punë kanë.